Të dashur voglush, mirë se erdhët në orën tonë të radhës për lëndën e gjuhës shqipe për klasën e 5. Njohurit që do të marrim sot janë fjalia dëshirore dhe shenjat e pikësimit në fjalinë dëshirore. Pra do të flasim për dëshira, mënyrën e tyre të shprehurit dhe me se përfundon fjalia dëshirore. Fjalia dëshirore, shprehurim, kalkim, dhe në fund të saj vendoset shenja pikë çuditëse. Do të rikujtojmë nga klasat e mëparshme që fjalit klasifikohen si pas kujt, si pas kumtimit të tyre, si pas mënyrës me të cilat ne i shprehim ato. Dhe do të kishim, kemi fjalit dëftore, që shpreh direkt në ndjenjën dhe veprimtarin që kryen, ose që kemi kryer, kemi fjalit pyetëse për cilat ne marim pyetje dhe kërkojmë të marim informacion, kemi fjalin nxitëse, tek dikush na thot që bëje këtë shpejt ose duhet të mbaruar, siç dhe kemi fjali dëshirore. Ajo është fjalia me cilin e do të merremi sot. Pra dhe njëherë, fjalit klasifikohen si pas kumtimit, si pas mënyrës së tyre të përdorimit dhe të thonit. Në fjali dëftore, pyetëse, nxitëse dhe fjali dëshirore. Ç'është fjalia dëshirore? Fjalia dëshirore shpreh urim, dëshirë, mallkim. Pra këto janë lloje të cilat bëjnë pjesë në fjalinë dëshirore. Fjalia dëshirore mbaron me pikë çuditëse. Kjo është shenja me të cilën fjalia dëshirore mbaron. E shikoni? Pra në fund të saj do të vendosni gjithmonë një pikë çuditje. Çfarë kemi? Nëse ju shikoni me kujdes, fjalia dëshirore është e ndarë edhe në fjali dëshirore thirrmore dhe do të kishim që fjalit me të cilat shprehim dëshirat tona në formën e urimit ose të mallkimit ose kur dëshirojmë të ndodh apo të mos ndodh diçka janë fjali dëshirore. Fjalia dëshirore përfundon gjithmonë në fund të saj me pikë çuditëse. Edhe njëherë, fjalit dëshirore shprehin urim, dëshirë, mallkim, dhe në fund të saj ajo përfundon me pikë çuditëse. Vendos në punë imagjinatën tënde. Shikoni me kujdes fotot dhe përpiqoni të shkjepni dhe krijoni për to. Nga një urim, nga një mallkim, unë ja u kam dhënë. Ndiqeni me kujdes të këthuhet mbreti, e tort, një ambient i ashtëm te për i bukur. U bofsh 100 vjeç. U bofsh 100 vjeç është një urim, që ne ja bëjmë gjithë kujt, te ka ika ose ajo ka ditë lindjen. Tu thaf të goja. Do ishte mirë të mos e përdornim këtë shpreje, por është një shpreje dhe është një mallkim. Dhe përdoret shpesh kur dikush nxjerr me fjalë, diçka jo të këndshme, diçka të keqe. Rof të mbreti, ja tek është mbreti. Për shembull, mund të thuhet rof të mbreti kur ai ka ditëlindjen dhe ta gëzoi ditëlindjen e tij, në vendet ku mbretërohet ende, ose në vendet ku ka pasion mbretëruar, qoftë edhe në prralla. Vdekshëm mbret. Ata që nuk e duan mbretin, nuk duan t'i urojnë atij jetën e gjatë, i japin një mallkim nga mbrapa duke i thënë vdekshëm mbret. Çfarë shikoni tjetër? Ju shikoni bukur një natyrë shumë të këndshme. Një ishull. I mrekullueshëm. Në përgjithësi në prallat tuaja ka plot ishuj të tillë në të cilët zhvillohet jeta. Një mbret i cili mund të ketë qenë një njeri i keq, i cili kalon nëpër qytet dhe çfarë bën? Me zë të ulët i përshpëritet. Pra kujdes. Me figurat dhe fjalët na duhet të krijonim një tregim. I thash fjalët. Atëherë të bëju një tregim të vogël si mendoni. Diku në një ishull të largët tepër të bukur me një natyrë prallore, jetonte një mbret i cili kishte ditëlindjen. Tek ka ditëlindjen, dikush i urohet gëzuar ditëlindjen dhe u bofsh 100 vjeç, por një pjesë e njerëzve që kishin mbledhur në shesh nuk bënin gjë tjetër veçse nën zë për shpërisnin duke thënë vdekshëm mbret.
sepse ai nuk ishte gjë tjetër veçse një mbret zemër keq, që sillej keq me popullin e tij. Por siç kishte edhe njerëz të tjerë, dashamirës të mbretit që i drejtoheshin individëve që nuk e donin atë, tu thaftë goja. Mbreti ynë jetoft sa më gjatë dhe qoft sa më i lumtur, shkoft dhe u bëft 100 vjeç. Kjo ishte ajo çka nëpërmjet fjalëve të dhëna dhe figurave në to krijuam një tregim në bazë të imagjinatës. Nëse doni të luani në këtë mënyrë dhe të krijoni ju vetë tregimet të tilla, zgjithni fjalët, figurat dhe kujdes për shkrimin dhe renditjen e tyre. Shkruajmë fjalitë më poshtme duke përdorur foljet e dhëna në kllapa. Çfarë do të bëjmë? Në rastin e parë ne do t'i kthejmë këto fjali në fjali dëshirore. Fjalitë cilat na shprehin dëshirë, për shembull, kam dëshirë të më dhurojnë një makinë për ditëlindje. Dhe folja është marsha. Pra do ta kthejmë në një fjali dëshirore dhe për ta kthyer këtë fjali në fjali dëshirore do të kishim marsha një makinë për ditëlindje. Uroj që kush e ka këtë dëshirë, Zoti t'ia plotësoj. Ose marsha një top futbollit të mirë dhe të bukur do të ishte dëshirë ndonjë djali e cili pëlqen shumë sportin, ose ndonjë vajze më pëlqen një libër i bukur, një kukullek shumë e rrallë. Marrim rastin tonë të dytë. Në rastin tonë të dytë do të kishim, lexojmë me kujdes fjalinë dhe shohim me kujdes foljen në kllapa në cilën ne do ta shndërrojmë fjalinë në fjali dëshirore. Ah, sikur të shkojmë në det këtë fundjavë. Dhe folja që do të marrim është shkofshim. Pra të gjithë bashkë, si mendoni, si mund ta kthejmë këtë fjali në një dëshirë të shprehur bukur. Dhe do të kishim që shkofshim në det këtë fundjavë dhe u kthye direkt fjalia e parë në një fjali model dëshiror në të dytën. Në rastin tonë të tretë fjalia do të ishte: këtë vit dua të përmirësoj rezultatet e mia në shkollë. Përmirësofsha. Ja uroj të gjithëve. Do doja që kjo të ishte fjalia juaj e gjithkujt nga ju, nga klasa në klasë dhe nga mosha në moshë. Që nga voglushët e klasave të para e deri tek fëmijët ose ata nuk quhen më fëmijë, po deri në nxënësit e shkollave të sistemit parauniversitar. Pra do doja për të gjithë ju kudo që jeni të përmirësoni rezultatet tuaja shkollore. Dhe fjalia e këmbyer do të ishte: përmirësofsha rezultatet e mia në shkollë këtë vit. Pra, me gjë zemër u uroj dhe po ju them diçka. Merreni si moto. Vishjani vetes tuaj. Thojini vetes nga mëngjesi në mbrëmje, nga dita në ditë, nga periudha në periudhë. Përmirësofsha rezultatet e mia në shkollë këtë vit. Ndoshta është e vështirë. Kushtet në cilat në zhvillojmë mësimin janë gjithashtu. Por ju luta, qenia optimist dhe qenia për të patur dhe realizuar dëshira askush nuk duhet ta frenoj. Të gjithë duhet të ecim përpara, të gjithë duhet përmirësojmë detajet jetës sonë, të veprimtarisë sonë, dhe aq më tepër mësim nxënje në shkolla. Çfarë do të kishim në rastin tjetër? Uroj të shkëlqesh në konkurs, shkëlqefsh. Është një urim që një nënë i jep voglushit të saj tek ai shkon për të marë pjesë në një konkurs recitimi, pikture, kërcimi e kështu me radhë. Si do të kthehej kjo fjali me shkëlqefsh? Shkëlqefsh në konkurs do të kthehej fjalia dhe këtu do të kishim plot një urim të përkryer. Pra të gjitha fjalit ne i kthyem në fjali urim, në shprehje dëshirës në modelin e një urimi dhe të gjitha fjalit ju vë të re që në fund të tyre përfundojnë me pikë çuditëse. Detyrë shtëpie. Gjuha shqipe është e pasur me urime dhe urime shumë të bukura. Shkruaj në fletore disa urime. Klasifikuj ato sipas rasteve kur përdoren. Për shembull, ti urroj pas të jetë të gjatë. Është një urim dhe njerëzit ja japin familjarëve, nënës dhe babait tek ata janë shtuar në familje me një voglush të ri. Paç pension të gëzuar, i urohet dikujt që ka dalë në pension, ose dikujt që është i sëmur i thuhet qofsh shëndosh, e kalofsh sa më shpejt këto ditë të vështira. Pra kërkoni, kërkoni në linguistikën dhe në folklorin shqiptar, pyesni gjyshërit tuaj për urimet. Urimet
dalin nga zemra dhe I dhurohen të tjerëve me shumë kënaqësi dhe dashuri. Faleminderit. Faleminderit që ndoqët dhe këtë radhë dhe miru takofshim në mësimet tona të radhës tjetër. Miru pafshim.